përshëndetje. Intimiteti dhe marrëdhëniet fillojnë të përkeqësohen atëherë kur njerëzit fillojnë të fokusohen në gjëra që nuk shkojnë mirë ose në gjëra që i quajnë se janë të mirë qenë. Duke diskutuar dhe duke vënë pa gjërat që ju doni, atëherë dhe marrëdhënia juaj do të jetë më e mirë dhe më e fokusuar në gjërat e mira dhe kjo do ta ndihmojë më shumë lidhjen tuaj. Më ndodh që shpesh kur dal për të pirë ndonjë kafe apo për të takuar dikë, qofte edhe në një restorant, shikoj shumë qifte të cilë pavarësisë se ndodhen afër njëri tjetrit, ata nuk flasi me njëri tjetrin, por ata që ndrojnë të fokusuar duke mbajtur celularët e tyre për para. Në një mardhënje, ne mendojmë se e njojmë shumë mirë njëri tjetrin, por sa mirë e njojmë këtë? Shpesh, ndihemi që në një mardhënje, ne nuk ndihemi mirë dhe si ku nga kanë shteruar fjalët, dhe nuk kemi se që të bisedojnë mund me partnerin tonë. Më poshtë, do të rendis 10 pyetje të cilat ju mund t'i diskutoni me partnerin tuaj, kure shikoni të arsysh nëse doni, sigurisht nuk është me detyrim, mund t'a bëni këtë, nuk e di, duke marrë një gotë vera, një gotë bira, duke pjerë kafe, diku, edhe në qofë se si nuk i kini këto gjëra, sepse jo të gjithi kanë mundësit, mi afton t'u ullë zërin e celularve dhe të uleni të bisedoni. E para, cila ka qenë përvoja juaj më e mirë apo më lënduse në fëmiria? Duke e bërë këtë gjë, ne arim të kuptojmë të partneri juaj, shumë gjëra që kanë lënë gjurëm në jetën e ti nga fëmiria dhe që dalin në si përface me antësileve që ajë bënë dhe veprimeve që bënë me ne. Dhe kështu, ne e kuptojmë akoma më mirë se me kë kemi të bëjë. Dyë bëni një list me tre nevojat kryesore të cilat mund t'i diskutoni me partnerin tuaj dhe kush mund t'i plotsoj ato. Një nga mënyrat me efektive që ju dhe partneri juaj të ndijeni të kënachur me mardhënjën tuaj është të plotsoni nevojat e të dyve. Me për gjërat që janë të nevojshme për të ndijer të luntur në mardhënjën tuaj në mënyrë specifike i jepni shembuj se si duhet të jenë ata. 3. nga familia, ose nga reti shqoqëror, për këmë ndonë se i ka mardhënjet më të mira njëri me tjetëri. Njerëzit, shpesher e kanë të vështirë të thonë atë të që duan në një mardhënje, dhe e kanë më të lehtë që këtë të shprejnë duke të reguar ose duke krahësuar uh, qifti apo njerëz të ndryshëm që ata njojnë për e tyre. 4 cila është pjesa më e mirë e të qenit bashkë? Ju, duke jetuar si qift, filoni edhe rritën së bashk. Do të vazhdojni të provoni gjëra të reja në qift dhe përgjigje të oja mund të ndryshojnë me kalimin e kohës. Rishikojni shpesh këtë pjëtje. 5. qëfar janë ato gjëra që unë i bëjkeq dhe ty të bezdisin dhe si do që ti bëjun. Qelsi i kësaj pjëtje është të jeni të sinqert me njëri-tjetrin dhe të mos keni frik të thoni gjërat që ju shqetësojnë gjithashtu ju duhet jeni të hapur për para njëri-tjetrit dhe të gjeni gjëra të cilat e përmirësojnë situatën gjasht a ka ndonjë gjë të rëndësishme që nuk e ke diskutuar me mua dhe nuk të merë gjumi natën, shpesher partneri juaj mund të mostut problemet me të cilat mund të përbalet në pun, me një mik, me familjen e ti prindrore, me anën financiare, sepse aji ose ajo nuk dëshiron të ju shqetsoj me qëshit e veta, duke ditur këtë dhe ju keni mjaftu shumë stres për atë që kaloni gjatë ditës dhe nuk dëshiron të rëndoj më shumë. Por duke e njohur njëri tjetrin Ju mund të bëni mbështetës për faktorët stresues që ndikojnë te njëri tjetri dhe duke i shprehur ato me shumë çilmërsi. 7. Ke ndonjë ëndër që nuk e ke realizuar akoma? Apo do që ta realizosh? Çfarë të, realizos, të përmend ta bësh? Partneri apo partnerja mund të ketë ëndra të ndryshme që kur jeni takuar për herë të parë është më se normale, mos arroni se ju evoloni si individ gjdo ditë dhe nevojat, ëndrat dhe dëshirat ndryshojnë. Duke e bërë këtë pyëtje, mund të diskutoni për gjera që a i ose a jo dëshiron të bëjë dhe cilët faktor e pengojnë që a jo të bëj këtë apo atë. Mos arroni se ju dëshironi gjithmon të jeni mbështet si kryesor i ëndrave partneres apo të partnerit që nuk janë realizuar ende. Tet. përse më do, kur e kuptove që unë të dua më shumë? Êshtë e letë të thuash këto tre fjalë duke me nduar se kjo mund të jetë mjaftushme, por të dish pse i kujton partnerit apo partneres se i nje cilësit unike të saj nuk është do një keqe. Gjithashtu, njerëzit duan në mënyrat të ndryshme dhe kështu ndjen të dashuruar ndryshe. Dallimet janë të pashmangshme, por është mirë që ju të komunikoni dhe her pas here ti thon njëri tjetrit se ndjeni akoma dhe më të dashuruar me të. 9. Çfarë është e pafalshme dhe pse? Ka shumë çifte të cilët deklarojnë njëri tjetrit, s'ka rëndësi është burri apo gruaja, dhe thon, "Shiko, se në qofë se ti prish kursime tona, unë do të ndaj. Shiko, se në qofë se ti pën këtë apo atë, unë mora valigjen dhe i ka. Ata nuk flasin në telsi për dhimbjen që po ndjenë dhe pse. Njohja me më shumë detaje të partnerit tuaj do të silte vërtet njohjen realet të ti, dhe ju do të mund të përmirësoni këtë vetëm e vetëm duke i ditur këto pika të cilat ati i mungojnë apo që i duhen 10 si mund të përmirësojmë jetën tonë seksuale një nga fushat më të cënueshme në shumicën e martesave nëse jo më shumë është intimiteti fizik kur një refuzim i përsëritur i seksit konsiderohet një refuzim personal shkëputja mund të vjetë letësisht me syush. Të flasësh për seksin është një piesë e rëndësishme e një jetet të mirë seksuale. Por mba një mand, që gjatë kësaj bisede, ju duhet të përqëndroni të ka jo që bën mirë partneri juaj në këtë situatë, dhe ju të ka jo që bën gabim. E theksojmë dhe njerë, se intimiteti dhe mardhënjet fillojnë të përkeqësojnë Atëre kur ne i quajmë gjërat që nuk shkojnë mirë ose i marrim ato si të mirë qena, duke diskutuar njëri me tjetër dhe duke thënë dhe duke u shprehur përpara njëri tjetrit se cilat janë ato që na mundojnë dhe na mungojnë, atëre marrëdhëniet jon do të bëhet edhe më mirë. Miq, këtë doja të thosha në këtë video. Nëse ju pëlqeu, sigurisht mund të bëni like por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe në kanalin tim dhe këtë ja u kërkoj për të marrë videot e reja që unë hedh në kanalin tim her pas here dhe deri në videon tjetër. Miru takofshi.